Tele shikues të nderuar të Radio Televizionit Syri Blu, këtu ishim me letën e intervistë, mirë po këtu kemi edhe pronar të këtij lokali të mrekullueshëm. Kemi vllazrit Vishaj Samien dhe Xenin këtu. Çfarë pas edhe për këtë me një pyetje t'ia bëj se si ndjeni sot në këtë atmosferë, spari Samien? Spari, përshëndes juve si televizionit TV Syri Blu. Përshëndes letën dhe falenderojm shumë, cila ka gjetë kohë për më ardhë dhe më na po një atmosferë kështu si të esheni ju. Ne kemë kënaqësinë dhe i përshëndes gjithë mysafirët, të cilët çdo vikend mundohen me bua atmosferën më të mirë se gjithmonë. Dhe i përshëndes ashtu edhe gjithë këngëtarët nga Kosova, si Afrimin dhe gjithë ata tjerë që kanë marrë pjesë këtu te na. Kemë kënaqësinë për gjithë këtë staf që ka bashkëpunojmë na bashkë me ta. Këtu kësha pas dëshirë t'ja bëj edhe Xenit një pyetje, se a keni vështërsi me do më thonë organizimin e këngëtarëve prej atje poshtit, pasi që kuptohet se do të thotë ka edhe probleme me viza, a keni vështërsi kështu për organizim? Që vështërsia është, po duhet t'ja lemi kohës, vështërsia është, po tash për jalejna kohës edhe pak në këngëtarët që bashkëpunojna, kombinojnë edhe ato tash si me data, si qush është puna atyne, qush ju kombinojnë edhe atyne, po gjithmonë kina dorë shumë mirë dhe kina aftu këtorë në mesin të. Si dhe mësa firve si të mos tash është shumë mirë, gjithmonë ka qenë mirë se vdalet dhe repikin e fundit. Jo, nuk ka vështërsi në qovë se je po mënoj pagu si regullt i shtetit. E me të vërtet, na do shta fitojna, po si që kitë në bramje, si kur hëngje që i kemi në Kosovë, i deklarojmë dhe paguet atimi edhe atje. Nuk kemi vështërsi asë një herë. Unë për veti jo, në shta kolektemi, ka mundësi edhe me pas, disa prej tyve. Tele shikues të nderuar të Radio Televizionit Syri Blu, pra kjo ishte intervista me Letën dhe me dy pronart këtu të kësaj diskoteke shumë të mrekullueshme Atlantik. Unë ju falenderoj dhe mirëmbëçi.